Për ta Nilaj, është njëri nga rapsodët më të njohur të zonës somalisë së Malle. Lidhja ti me lahutën dhe instrumentet e folkut ton i ka rënë një që fëmijë i vogël, pavajtur ende në shkollë, trashëguar nga babai i tij. Që nga ajo kohë, ai nuk i është ndarë më atyre dhe me to ka përfaqësuar zonën kudo në për aktivitete të ndryshme. Më shumë se çdo instrument tjetër, lahuta është në zemrën e tij dhe këtë rapsodi arsyeton me faktin se ajo ka qenë një simbol në shtëpitë e malësisë. Në instrumentat folklorike kam preferu që thonë lahutën, sepse ajo ishte ashtë lahuta e malësisë, jo se ashtë lahuta, ashtë instrumenti më i lashtë, më thanë të drejten, edhe lahuta është instrument që e ka në përdorë malësorët. Gjdo, shpi malësorë e ka pasë në dohët aty apo të formun e të varë një lahut, edhe që kur më s'kishtë ditë me rafu shaka një, dhe më thanë një lahut e varë në aty. Ma ka e kardë miku në shpi, dhe a e ka pas ka ditë me rafu, dhe ka thamë në ullat lahut t'i bimi herë. Se, dhe më thanë e ka ka në trashegume prej malësorëve të kjo, në gjitha shpi malësorë e ka ka një lahut. Tek sa diskuton me të, e mburet me kelmendin, prej nga vjene në mënyrë të veçantë për fshatin Vukël, për tradita që zona mbar dhe ka trashëguar brez pas brezi. Kelmendi është skaj më i lartë i Adheut, kretën veri. Kelmendi ka të trashëgu me lahutën, fyllin, zymanët, sepse është një vend me bjeshkë. Bjeshtë e kelmendit janë shumë bjeshtë bukura. Atje, unë i kujtoj kur ishem i vogël, zabelet të mushën a medele në verë, dhe në çdo afër akshamit, kur filloshin me arë tubat e deleve me arë testanet, ata që banë, jo bishin prej në zabel, zabel fyllit. Edhe sa njëri, sa tjetër, ne, ishte një gja shumë e bukur, e ruaj edhe sot në kujtes, gja shumë interesante. Dashuria për instrumentat folklorik shfaqet në dimensionin më të gjerë të tyre. Kjo pasi prej tash Nilaj, i ndërton dhe punon lahutat dhe çiftelit për shumë vitesh në punishten e tij që ndodhet në Shkodër. Ai këtë pasion ja ka përcjell mjaft mirë edhe nipave të tij, sepse sikurse e thot edhe vet ai, detyra e kujdo është ti brymos më të rinjt me vlerat më të mira të traditës kombëtare. Unë kam fillu me këta katër nipat e mi, me që edhe këta e kishen me qef. Kam fillu, kam hap një kurs të vogël. Kam mësu se si bëhet instrumenti lahuts. Njëkosisht, përveç këtyre katër nipave të mi, kam marrë disa nxënës tjerë që jam të i tranu, jam të i mësu dhe baja ke mirë, kanë ecë dhe besoj që të të bëhen mjeshtrat mirë. Largohemi nga punishtja ku prej tash Nilaj kalon kohën më të madhe të ditës së tij, aty ku ka ngulur thellë dëshirën dhe përkushtimin për këto instrumente të traditës, ndërsa na përshëndet me tingujt e lahutës krenare.